Jam shpëtim dollar nga Shiago, jam krye familjar, veti katër. Na ra tërmeti, shpia nga ka dalë jashtë përdorimit fare, s'na ka ardhë, vetëm herë ka në ardhë të hujtë, e s'ka ardhë asë një më me pytë, s'kena mora asë një mas për tërmeti, asë për pandemi, asë i jodhë, jam pa punë, duhet nga shedit, visë, në rrugulloj shpinë, mi abit e më shpërblimin, legët, mi abit legët, janë pa banushme, shive, mërët majtë se janë flejme frikë me kalamajtë. Nga shëti kërkën vitë në dërstoj domin, dëmë sa më takot, me abi legët, filloj dhe më punime. Kur kanë arë profesusë dhe bashkisë dhe njësisë administrative të? I e, kanë arë dhe s'kanë arë, s'ka pa mo. Kur, që nëntorë dhe torë? Po, atë e, s'kanë arë, më farë. Në i letër, në i vlerësim, në i dokument? Kam dësë treshin, po. Dësë tresh? Kam dësë treshin, të të jashtë. Një kënë letër që ka datë shpia dësë tresh, që më tako me ligë, më tako. Që në i vlerësohë, asë kanë arë me pyta asë i lojgjohë, vetë ma letër si letra bakale, zvin. Atë kanë dhe një shpërblim që me takë gjithë se ta kam lirësu të zërë? Asi 100 lekës. Pavarësisht se të takojnë? Në takojnë, se nuk o të ilo, asë i Tirana, asë bashkia, o të ilo bota, ka publikit bota. Po të kësi administrativa, e kënë shku të interesosh? Kom shkurë, kom shkurë. Qëfar thonë? I erë thonë boni letët gati, bona letët kom vëtër e fit, mi inxinjer që ka licensë inxinjer të rëtivus. Që mori inxinjerin i pagove ti legët? Vetë dhe, shkove i pagove legët vetë. Shkove pagove dhe legët për inxinjerin? Po, pagove legët për inxinjerin, së në allan jo. Në të tjapin legët që të takojnë? Me të njavë legët Do pa gjuhë. Na jep ti legë. Na jep legë. Jeni ti legë shtetit. Situata shumë e keqe. U duan se jeni vlerësoj domën, vit më hapi legët, filloj punimet. Asgjë tjetër s'u kërkoj.